jemi në vitin 88, të, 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 të mbledhja 16, të Komiteti Qëndror, përse ndalë një kështë shumë në këtë mbledhje, ku mërë pjesë të zëmblasi, Raman Morina, Rëmzi Kolgeci, të mbledhja 16, që? Në këtë mbledhje, e përmendi shka se kam diskutu në Gjumë Shqipe. Ishte hera parë që diskutu në Gjumë Shqipe? Hera, hera por në Jugoslavi, po edhe në ishë, Jugoslavit e mbretri e këtë adhirë, ishte hera parë që një Shqiptar të fletë shqip në foltore të një organi federativ. Kishtë të reagime? Ka pasë të reagime. Unë qëllimisht e kësha pregatit sepse në këto kohë ishin surme në matë vrashta tuk e filluar nga etnogeneza shqiptare, në kulturë, në traditë, në institutin albanologik, institutin e historisë, më desur me kështë edhe në bibliotekëm, ndaj universitetim, ndaj akademisë, shkanzat të artëve dhe, dhe akademis, tarte, edhe, gjitho gjë është qiptare. Dhe unë në shtëpi e shku në ndrëshkrim me dorë dhe formë tilë e përgatita për të, për të diskutu. Kur shkova në solën e kongrese, se kjo mli edhe është mojtë në solën e, e në kuvendin federativ, e shko në këtët Franz Shetin, senator i kryesisë komitetit qendror të lirisë komunistë jugosllavisë, i cili kishte fjalën hyrëse. Dhe më të parë më ftonë që ta ti bashkangjitem. Shkoj aty dhe më thotë çka ka tre atje poshtë. Kjo më lidhë është bëjt në Sava Qender, se jo në kuvendin në Kustavisë. Sava Qender në Beograd. Beograd. Dhe i thëmë presjone dhe unë sistematike, e tila, e tila, e tila. Thot, a, a do të flasë, thash po unë kam përgatitur një diskim në gjuhën shqipe. Thot, faleminderit dhe u qul kap. Tha, do të shkoj të përgatit një dy tri fjalë, dy tri fletë që të ju pri që ju të flisni në gjuhën shqipe pa kurfar problemi. Thash unë kam vendosur për ferizat që kam mëfur gjuhën shqipe pavarësisht ti, po faleminderit, po pavarësisht se çfarë gjuhë do të flet Dhe kë në fund fjalën e thot, do të flas në gjuhën time slovene, natë se e kuptoj që më ka përkund në djepin nona ime në qytetin e Lidjës. Dhe kjo në mboni për shtypje. Ndërso, onë diskutova, i kam përmend diso qështje tjera, kajt i relevante në për atë kohë, mirë po sënimi kryesor, ishte një paragraf të fundit të cilin i u tërheqa vrejtin se në këtë komitet qëndror eksistojnë edhe antarët, por edhe në opinionin publik, forcat të ndryshme të cilat Kosovën nuk e quajnë me emrin e vet kushtetues Kosovë krahina socialiste autonome e Kosovës, por e emërtojnë si Kosovë dhe me të hi. Prandaj, u atërheq vrejtin edhe juve edhe të tjere në ndryshimet e ashme kushtetuse të cilat bëhen. Do më thonë, qysh në atë kohë, unë kam vërejtë se të bëtë bëhet trysni për të ndryshu kushtetutën e Kosovës që ishte miratu në vitin 1974.